dhe zhvendosim vëmendjen në këto minuta drejt Italisë për një politik të fundit, një projekt ligj që na vjen pikërisht nga Giorgia Meloni, e cila le të themi që po e bën gati që bën 100.000 euro për gjithë ato që në administratën italiane zgjedhin që të komunikojnë apo të shkruajnë në anglisht. Për të kuptuar më tepër se çfarë ka ndodhur dhe si është pritur ky propozim nga ana e saj, do të kemi një komunikim Skype me zotin Alban Daci, gazetar. Mirëmëngjes Alban, përshëndes. Përshëndetje. Një lajm që ka sjell çudit që është e vërteta, të shohësh rrezikun nga Anglomania, kështu është përcaktuar të paktën nga ana e saj. Çfarë ka ndodhur në të vërtetë? E vërteta është që italianët, sidomos politikanët italianë, duhet të gjobitë sepse nuk e njohin anglisën, jo se e përdorin anglisën. Italianët janë njohësit më të këqit anglisës në nivel kontinental, janë në vendin e 36 në botë dhe në vendin e 26 brenda kontinentit evropian. Dhe kanë pikët më të ulta përse e përket eurozonës, edhe pse është një ndër vendet më të fuqishme të eurozonës dhe jo vetëm. Një nga vendet pritës kryesor përse e përket turizmit nga gjithë bota, ku gjuha e cila i bashkon të gjithë është gjuha angleze. Pastaj edhe po të marrim rastin në Milano, që është një ndër qendrat më të mëdha financiare botërore, është vendin e 35 për njohjen dhe përdorimin e anglisht. Pra, nëse bani mot një konferencë të Rencit, konferencë për shtypë, po jemë të Renci, janë La Russa, janë shumë politikanë brezit pati në viteve 90, që ka një përdorim skandalosë gjusë angleze, një e skandalosë gjusë angleze. Dorsa Giorgia Meloni pak më mirë, sepse ka marruar gjutë të huaja, por gjithësësi anglisha betët një handikap për italianë, për këta duhet të gjubitë sepse nuk e përdorin anglisha. Ta një të këthemi të këtema. Në momentin kur populizmat kthehen në formë qeverisje, populizmat shoqërohen kryesisht me nivele të larta deficiencë, por edhe me nivele të larta aventurierësh. Ne dim shumë mirë se çfarë psoi Italia me lëvizjen fashiste dhe me aventurierët dhe populistët fashistë. Kjo është një tentativë e sumur dhe është konsideruar një akt sovranizmi për italishtën, i cili është i projekt ligj që do ketë në përbërjen e saj edhe 8 nene, edhe nuk përbën dhe të faktin që mos të përdorën terminologjit huaja, cilat në fakt në total nuk janë më shumë se 9.000 fjallë që përdorën aktualisht në gjurë italiane, i cila në vetë vete ka 800.000 fjallë. Është vërtet që gjurë italiane është një të gjurët më të pasura në botë, madje është gjuha që ka krijuar terminologji të tjera, është një lloj sikur vendet anglosaksone të bëjnë një ligj që mos përdoren termat latin në jurisprudencë, por është e pamundur, nuk mund të kuptohet jurisprudenca pa latinisën. Por është një projekt ligji i cili ndalon në thojza edhe në rastin e konferencave shkencore që nuk të jenë të pajisura me përkthime simultane. Pra, edhe gjoba nuk është 100.000 euro, është maksimumi 100.000 euro dhe fillon nga 5.000 euro. Është një shumë vërtet e madhe, duke konsideruar edhe fitimet e administratës italiane, por besoj edhe vepra apo ajo që quhet gabim ligjor nga ana e këtij projekt ligji, nuk është për t'u peshuar aq në gjob. Po, ajo që bjen sy është se e ka firmosur i pari të projekt ligji është Rampini, është në kryetari i dhomës së deputetëve italian. Por të çdo ditë vazhdojnë të përdorin terminologjinë angleze për, si themi, spending review, job act, smart working, dhe më thënë nuk mund t'i shmangës këtyre terminologjinë. Kjo është dhe pyetja ime, Alban, është e mundur që t'i shmangin çdo fjalë në gjuhën angleze, duke qenë se është bërë një praktik në një farë mënyre? Tani ka një iluzion të madhe, përdorimi terminologjive të huaja, ose sidomos në anglisht, si ta është karakteristikë edhe në Shqipëri, është një tentativë për të treguar një farë statusi social. Por persona që e përdorin, si pas statistikave, janë personat pikrisht që nuk e njohin anglishtën, pra thjesht përdorin terminologjinë. Pra, nuk do të thotë që janë njohës anglishtës, si thosh, dua të vetë konsideroj një farë elite në nivelin e shoqërisë ku ata janë. Por, që ti të përdorësh temat e gjuhës tënde, duhet të jesh së pari njohës shumë mirë gjuhës tënde, duhet të kesh një fjalor të zgjeruar. Dhe
Dhe në shumicën e rasteve, sidomos në Itali, politikanët janë më pak të shkolluarit në nivel statistikash. Pra, si thua, bëhet politikanë që s'ka asnjë shpresë për të bërë një profesion dinjitos. Dhe po të marrim parasysh politikanët italianë para viteve 90, më i miri nga ata ka mbaruar shkollën e mesme. Kishim rastin e ministrit të jashtëm italian Di Maio, i cili kishte mbaruar vetëm shkollën e mesme. Dhe në rrethanat e një vendi normal, nëse nuk do të ishte përfshirë politika, do ishte më shumë mundësi dhe i pa punë në kërkim punës. Pra, kjo është mundësia që të përdoren termat e gjuhës tënde, por që do të jesh njohës shumë i mirë i gjuhës. Italishtja ka për çdo lloj fjalë të huaj që përdoret, mund përdorësh paktën 10 fjalë italiane, sepse thash është gjuha e civilizimit perëndimor. Italishtja nuk është zbuluar dje, domethënë italishtja rrjedh nga latinishtja dhe latinishtja ka prodhuar gjuhët më të mëdha në botë. Francezët e kanë gjuhën e italian, kanë latinishtën, spanjollët kanë latinishtën që flitet në gjithë kontinentin e Amerikës Latine. Gjuha portugeze është latinishtë, pra është një gjuhë shumë e pasur. Por ajo që duhet vetë të re, nuk është problemi që përdorimi gjuhës angleze ose terminologjia angleze nëse përdoret në konceptet korrekte, sepse shumicën e rasteve, ashtu si vetë latinishtja, për shembull kur shoh disa avokatë shqiptarë për studio, e përdorin pa pikëlidhje, do të thonë thjesht e marrin si frazë që ka lidhje me kontekstin. Pra, përdoret në mënyrë gabuar në ato raste që përdoret, por problemi më i madh i italisë është që ka një deficit të madh të njohjes gjuhës angleze dhe sipas studiuzve kjo rrjedh nga dy arsye, nga konteksti kulturor që e konsiderojnë si një gjë të dytë. Kjo për faktin që një përqindje e madhe italianëve nuk kanë nevojë të emigrojnë kurrë dhe kanë nga ata italianë që s'kanë dalur kurrë për gjithë jetën e tyre nga qyteti i tyre, domethënë, sepse kanë pasur një pronë të trashëguar nga familja, kanë një biznes të trashëguar nga familja, kanë një punë. Edhe ka shumë italianë që flasin vetëm gjenoveze dhe flasin shumë pak italisht, ka shumë italianë që flasin shumë mirë gjuhën napolitane pak italisht, pra Italia ka probleme për përdorimin korrekt të gjuhës së Dantes, jo për të mësuar pasaj dhe anglisht. Për të vijuar me një gjuhë tjetër, po çfarë ndodh me ato që le themi në Itali nuk kemi vetëm shtetas italian, ato që kanë zgjedhur të jetojnë aty, por që i përkasin një kompsi tjetër, nuk do të marrin dot shërbime nëse duan të flasin anglisht? Po ky ligj nuk do të thonë nuk do ta provohet asnjëherë sepse bën pjesë kundër lirive të drejtave të njerëzit, sepse njeriu ka të drejtë të shprehet siç e shikon të arsyeshme dhe siç e mendon të arsyeshme. Pra kjo është një formë censure dhe nuk ka për të aprovuar asnjëherë. Gjithsesi është një precedent në thojzë e rrezikshëm që duhet të kuptojnë mirë njerëzit që populizma të thash sjellin aventurier, po sjellin edhe politikan me nivel të lartë deficit. Po nuk është lajmi i parë që vjen nga Giorgia Meloni. Ka qenë disa propozime të saj, të cilat janë pritur, le të themi, jo fort mirë nga ata që jetojnë në Itali. Po, Giorgia Meloni kur u zgjodh, ishte e ftuar në shumë studio televizive shqiptare dhe të gjithë thonin ja tani kjo do të vi, do të përmbys botën. Por nëse zgjodhën jo ndoshta, por me politikat e saj dukej fort agresive. Nëse marrim parasysh në studimet politologjike që kanë të bëjnë me populizma, populizma që janë një formë ashtrimi, cilat vinë si pasojë e një krize të thellë të klasës politike, që vinë me premtime të mëdha, cilat janë thellësisht demagogji, por në momentin që ata ngjiten në pushtet, e kuptojnë që shteti ka disa korniza, që kërniza më rëndësishme është kushtetuta dhe s'mund dalin nga të jashtë kërniza dhe ti kthehesh pastaj në establishment dhe përsëri. Pra ti zëvendëson një establishment me premtime të reja dhe nga populizëm kthehesh ti një establishment që mund të jesh më rrezikshëm dhe mund të jesh akoma më gjatë se sa ata që ishin. Nuk po majquani Giorgia Melonin mashtruese. Nuk mund të quhet mashtruese, po mund të quhet demagoge, se mashtrim është term i rrëm. Demagoge. Por që ajo tashmë ka hyrë në linjat përgjithshme normale të një statiste që po qeveris Italinë, po bën ca gjëra të mira, ca gjëra të apo i bën keq, shumë nga ato që kishte premtuar s'mund t'i bëjë dhe i dinë gjithë s'mund t'i bënte kur, për shembull sulmi ndaj Bashkimit Evropian, suverenizmi, zona e euro, madje ne duhet të mbajmë mend Salvini që dikur tha do dalim fare nga Bashkimi Evropian. Momentin e vizitës së parë që bëri në Bashkimin Evropian e kuptoi që jo vetëm s'mund dilte, po as s'mund të egrite dhe zëre në Bashkimin Evropian, sepse Italia ka lëshuar vetë sovranitetin e saj dhe është vend themelues i Bashkimit Evropian,
Dhe pastaj ajo që është i precedent i këtyre aventurizmeve populizme është rasti i Britanisë së Madhe. Fushata Brexit ishte një fushat fillim e mashtrim, fillim e marim mashtrim për qytetarët britanikë, dhe qytetarët britanikë kuptojnë se si ishte e vërteta dhe sa gabim kanë bërë që kanë dalë nga Bashkimi Evropian. Pra, këtë lëvizje provizore populiste në vështirësitë e saj, për shembull Meloni ose partia e saj për të realizuar objektivat primare që ka premtuar në fushatë elektorale, i fut një skup si punë e këtij ligjit për gjuhë italiane dhe merr një muaj italiana siç ishte siç është rasti i atleteve të zotit kryeministit Rama që pastaj merren për 2 muaj rjeshtë. Janë metoda komunikimi këta për të tërhequr vëmendjen edhe është një strategji për të zhvendosur vëmendjen e publikut sipas jush. Po kur thash pak më parë që nuk është politika e parë apo propozimi i parë që vjen nga jo, i u referoa në fakt edhe lajmit të mos gabojmë disa javë më parë ku një propozim po pikërisht nga Gjorgja Meloni e parë si një mbrojtëse e familjes në këtë rast dhe që do të kthej familjen e bashkuar për Italinë, ku u komunikua që nuk duhet regjistrohen fëmijët e familjeve e çifteve gay. Një tjetër politik që u prit mirë nga një pjesë e Italisë dhe nga anë tjetër u pa me çudi në një vend ku lejohet një bashkëjetesë e tyre. Italia ka një kultur thësisht katolike, është vërtet që prania e Vatikanit i ka bërë ndryshime të mëdha sociale pak më të vështirë në Itali, për të marrë parasysh lëvizje të mëdha për divorcin, ligji për divorcin, ligji për abortin, kanë qenë lëvizja të mëdha qytetare që janë bërë me vullnet të hekur të njerëzve kundër politikës dhe klasës politike. Sepse është një kisha katolike ka luetur dhe vazhdo të luajë një rol të rëndësishëm në Itali. Madje kishin Partinë Demokristiane e cila deri në vitet 90 ishte partia që në emër të kishës ndaloi influencën sovjetike në Itali, ndaloi mundësinë që komunistët binin pushtet, praktikisht nuk ka dhënë asnjëherë. Pra, ka një farë traditë të sellë natyrës, por gjithsesi Partia Demokristiane kishte edhe intelektualë të nivelit të lartë që sot nuk i ka klasa politike italiane, sidomos e djathta. Dhe e kuptonin kur diçka kishte ardhur momenti që duhet ndryshonte. Kjo lloj deklarate e Gjorgja Melonit përsëri bien kundërshtim me kushtetutën, sepse për detyrim ligjor çdo fëmijë që lind duhet të regjistrohet. Dhe derisa të bëhet 18 vjeç është vullneti atyre që konsiderohen prindër ose që janë prindur që ta deklarojnë si të tillë. Pastaj mbi moshën 18 vjeç krijon një identitet të tij, edhe është dëshira apo vullneti vetë fëmijës që pranoj ato prindër që janë deklaruar si të tillë ose të kërkojë prindër të tjerë ose të kërkojë prindër natyral. Prandaj si një katolike devotshme mund të themi Gjorgja Meloni ka shprehur një gjë të tillë, por vetë Gjorgja Meloni nuk është modeli i familjes katolike, sepse Gjorgja Meloni bashkëton me një person që ka një fëmijë dhe nuk është martuar me të. Pra nëse do merret në këndvështrimin katolik, këndvështrimi katolik bashkëtesa nuk ekziston. Pra është e detyrueshme që ti duhet martohesh dhe kur të martohesh atëherë ke krijuar një familje që është familja kristiane. Pra nuk janë thjesht politika dhe propozime populiste atëherë për të nxitur dhe për të marrë simpatinë. Në disa pika është një shoqëri shumë fallë, sepse çdo të thotë, është as shumë evoluuar, ka ndryshuar shumë, por që për shkak të disa rregullave ose kanoneve të kaluara ose normave të kaluara është thirrë sikur nuk ka ndryshuar. Do të thonë nocioni i familjes në Itali është një nocion thjesht relativ, nocioni i dashurisë është një relacion thjesht relativ. Tashmë kemi edhe një reformë të rëndësishme në çështjet civile që nuk bëhet më njëherë divorci, sepse më përpara Italia kishte ndarjen juridike dhe pas ndarjes juridike kalonin x vite që të bëhej divorci. Pra, gjithë shoqëria evropiane po shkon drejt disa ndryshimeve galopante. A janë të drejta, a janë pozitive? Evolucioni njerëzor nuk ndalohet dhe kur është negativ. Të shikojmë se si mund të jenë në të ardhmen, por jemi përfshirë në disa ndryshime të vetë evolucionit tonë shoqëror që është i pashmangshëm, sepse kështu kemi bërë për miliona miliona vite me radhë. Alban, më leo të rikthehem edhe një herë temës për të cilën ne nisëm këtë bisedë. Sipas jush, propozimi për jobën maramëndëse për administratën që nuk flet italisht, por që
përdorë në një fjallë të këtu ka englisht nuk miratohet, nuk kalon? Nuk miratohet, sepse e para një nuk dhe të gjithë deputetet e Fratelli d'Italia, sepse vetë partia e Gjorgja Meloni ka emri Fratelli d'Italia që është një frasë që njësë himni kontar, pra për të duar që në patriot. Disa deputet saj nuk do të votojnë, por shumica e deputetve që përfaqësojnë forcat politike që në parlament që janë shumicë janë sigurisht kundër kësaj gjëje. Kemi parasysh pesyjet, Partia Demokratike, madje një parti që ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm dhe ka një pozicion të djathtës moderuar është edhe Silvio Berlusconi që jam i bindur që është një ndër njerëzit që përdor më shumë termat e huaja, por që do shkundër kësaj normative ligjore, cila thash, nëse do t'i hyë dhe në detaje, është antikushtetuese, është kundër të drejtës për të shprehur, lirisë për të shprehur, është një censur e vendosur nga nivele shtetërore që nuk mund t'imagjinohet në shoqërinë italiane këtë gjë. E qartë, Alban, ka bindur censurën me periudhën e Mussolini dhe nuk mund të fret më. E qartë, falenderoj shumë për kohën dhe mendimin dhe që niset ditën me ne sot në 7:05. Ditën e mbarë për të.